A thu, me shka pas kanë orë për pjetë? A thu pas kanë ajë dorë se me zjafet? Qy, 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 edhe një besheret. O, që kjo ku ato po sine? A, jo mo kjo qika ka. Hej, Hey man, shka kësen? Si jam sen, po jam o gjagafur. Kësi besheretis pas na po kur. O besheret, ka e kim sy kështu shra për vjetë. Hey njeri, po shkoj të school, a? A? Në school, në school. Në kull? Në kull që shtë po shkona? Jo, shaza të kur jo. Dale me qëfar, dale. Mërë kësi gjithë, lidhi ata pa tulla. Vëtë ata si gjithë, masane shka kull. Hey man, shka kësen? Edhe nuk jam të shku në kull, po thash në school, në shkollë. Në shkollë, pas në shkollë nuk shkohet kështu, e qika jam. Shkolla o si tyrbe, si gjami, duhet me shku të ece, jo të këcy. S'jam qik man, po jam djalë, boy. Boj, po vallaj që bojet pas kam i teksik, o tamam më bosi këplan. Jeso, që ta që qëllove. Unë këtu seni i kum qy për me largu koflargun, se unë jam shumë handsome, a? Oh, e pika i tjeti, aj qika jam. Jam prodhim vendor, këto prej maqitjeve, s'ka si maqitjeva. Ah, oj, shumë fresh. Ah, era bogla. Bogla, e shka janë boglat? Aq bogla të një sen që kur... Oq, a budall po do këna? Jo, po do, po po do, i qkaj të fshime po. Ti për Maqiteva, pas ko marrë s'kajt. Maqiteva ka pas burra t'jallës dhe t'pushkës. Burrit e na ka burr, gruja grue. Sha zëtë e të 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 të. Sha zëtë e të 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 të. Shikon! Tri ditë goja qelë që shtoj kam i. Hej, njeri, so mi me tu të femnën ashtu, a? Ej, a ki gjallë femnën? Robina, Rozëna. Gjallë, fa e ka shu krejt, jetë së të mund. Që shpi thënë jo këti seni që shtu. Prit, shpi gëri fer. E Roza pi thët seni fëtët, pa pala. Që e kjo maskërica jam? Ku të qoj dreqi ty me orë, dreqi të hongër, të. O, kesh të shku të na inë me, e po që të ka la bllak, pse mos më nal pak? E Naimi? Që e kjo maskërica jam? Ku të qoj dreqi ty me orë, dreqi të hongër, të. O, kesh të shku të na inë me, e po që të ka la bllak, pse mos më nal pak? E Naimi? A të më thonë mos me shku të Naimi, mo? Ku e ki lokë që ta ka lokë bëshëreti? Po shpar lokë ti njeri, ku kam flokën me ly, a kja harru që do më kanë ro e do mi ke shkule. Ej, lok, jo lak për flok, pa lampërijet me ly, ej, trullaj ko. Oj qika jam, e ku pe këti beshereti se qën me pi uje qep kos. Oj, dada Ros, s'jam qik moj, unë jam burr, man! Men, valla po shihet pas ke shumë men. Po jepe në një që trulloni tam. Trulloni të O, gjaj qkova se jam very busy, kam me shku në shkollë. Shka është ta e kort, kështë ta ka qkru, ama ta lexoj. O, në që kë kupton se anglisht është. Së është anglisht, shëp koka, salloni kam një 2-3 ditë shku. Tu da y, is my, bërë da y. Te dajt pas ka shku do të miri. O, qaj shkova se kam marrë në parë histori, e ka thonë mësusi me gjetë një tekst ku më përmendet Turqia me ndryshu. Me ndryshu, e si për shka kishe? Ka është si udhi i Turqisë. Po, ku e se s'dita? A po kjo do këtë Turqisë 500 vjetë, o? E shka ke ndryshu ti? Kongën e Ajdin Pashës e kom bo modern. Edhe tekstin edhe muzikën ja kom ndryshu. Ta dhop mundesh mi hek, të flok, si struk lavremqit. Dash bani te, dash rreti, a kongën e Ajdin Pashës nuk mundesh as me hek, as me ndryshu. Se këto ma ka knu boba e babgjyshi. Po dhe në kom knu, a që tash ka me knu. A di ti kongën? Po. E zbroja krisëm, që për pet. Krisja. Hayrettin Paşa o boy benorati I valo çubano tumale pedi I brese valo çubano tumale pedi Bres. Faleminderit. Se e kjo mas krica jem, ku të qoj dreqit ty me orbe, drejt dreqit hongër, të. O, kesh të shku të na inë me, e po që të ka la bllak, pse mos më nal pak? Te Naimi, a të më thonë mos me shku te Naimi, mo? Ku e ki lokë që ta ka lokë bëshëreti? Po çfarë llokë ti njeri, ku kam flokën me ly, a ke harru se do më kanë ro e do mi ke shkule. Ej, lop, jo lak për flok, pa lampërijet me ly, ej, trullaj ko. Oj qika jam, e ku pe këti beshereti se qën me pi uje qep kos. Oj dadaros, si jam qik moj, unë jam burr, man! Men, valla po shihet pas ke shumë men. Po jepe në një që trulloni tam. Trulloni të O, gjaj qkova se jam very busy, kam me shku në shkollë. Shka është ta e kort, kështë ta ka qkru, ama ta lexoj. O, në që kë kupton se anglisht është. Së është anglisht, shëp koka, se dhoni kam një 2-3 ditë shku. Tu da y, is my, bërë da y. Te dajt pas ka shku do të miri. O, qaj qkova se kam marrë në parë histori, e ka thonë mësusi me gjetë një tekst ku më përmendet Turqia me ndryshu. Me ndryshu, e si për shka kishe? Ka është si udhi i Turqisë. Po, ku e se s'dita? A po kjo do këtë Turqisë 500 vjetë, o? E shka ke ndryshu ti? Kongën e Ajdin Pashës e kom bo modern. Edhe tekstin edhe muzikën ja kom ndryshu. Ta dhop mundesh mi hek, të flok, si struk lavremqit. Dash bani te, dash rreti, a kongën e Ajdin Pashës nuk mundesh as me hek, as me ndryshu. Se këto ma ka knu boba e babgjyshi. Po dhe në kom knu, a që tash ka me knu. A di ti kongën? Po. E zbroja krisëm, që për pet. Krisja. Hayrettin Paşa o boy benorati I kese valo çubano tumale pedi I brese valo çubano tumale.